pas një terit gjatë dhe pas një rrugtimi në për një tunel të errët, drita e shpresës shënoi fillimin e udhëtimit ton drejt Shqipërisë Europiane. Fitoria e pare zgjedhjeve nga Partia Demokratike është një ditë domethënëse jo vetëm për ne, demokratët, por për të gjithë shqiptarët. Ajo ishte ora e ndarjes përfundimtare me diktaturën dhe fillimi një procesi të ri, vërtet të gjatë dhe të lodhshëm, por të domosdoshëm për një vend që aspiron të bëhet antar i Bashkimit Evropian. 22 marsi, kjo ditë e shpresës, ditë e fitores, kthehet sot në një frymëzim dhe angazhim të ri për ne, që t'japim gjithçka që kemi për ta bërë Shqipërinë një vend më të mirë. Rrugtimi ynë nuk ka qenë i lehtë. Ka patur dhe padyshim që do të ketë vështirësi edhe në të ardhmen. Por ne, demokratët, kemi treguar që jemi serioz dhe këmbgulës në ato që bëjmë. Gjatë qeverisjes tonë ne ju mundësuam shqiptarëve lëvizjen e lirë dhe pa viza në Europë. Ne e antarësuam Shqipërinë në NATO. Ne e afruam vendin edhe më shumë me Bashkimin Evropian, ku sot për fat të keq e shohim që ky proces ka 8 vite që nga ngecur në vend. Për shkak të keq qeverisjes, për shkak të një kryeministri që mendon vetëm për veten dhe oligarkët e tij, sot ne bashkohemi të gjithë në një mision të vetëm: ta çlirojmë Shqipërinë nga kjo e keqe që ka mbërthyer dhe që e mban pengë.